Në dy vitet e fundit, Prishtina është renditur si një ndër komunat me ndotjen më të madhe të ajrit në vend, e një ndër shkaktarët kryesor të kësaj ndotje vazhdon të jetë ngrohja me qymyr. Shitja dhe djegja e tij janë ndaluar me vendim të qeverisë vitin e kaluar, mirë po si duket një gjë e tillë nuk po respektohet. Edhe pse ende gjendemi në stinën e vjeshtës, qytetarët kanë filluar të bëhen gati për të ftohtin e dimrit, duke siguruar ngrohjen përmes qymyrit. Thonë se arsyeja kryesore pse qytetarët përdorin më shumë qymyrin është çmimi më i lirë. Po përdorin më tepër se është pak më lirë, veç për çata. Qymyrin duhet më nal. Kretve me analue, bol për bon elektrona tëm, plus qymyri të veç zbohet. Kryesori është shneta e njeriut. Më kisha thonë që qeveria do të mërë matha këndaj qëtyne se erat në mëtën. Kjo është vedisimi jonë. Qa si vedisimi kemi na, nuk e kuptojmë rëndësin, nuk e kuptojmë shëndetin, ashtu rrugja shëndetit, se kjo është marë për të mirën tonë. E duhet më ndalu. Mendimim është që duhet më ndalu. Nga ana tjetër, Termokosi prezantoi rezultatet e projektit të parafizibilitetit për energji solare, ku qymyri do të zëvendësohet me energji të ripërtërheqme diellore. Ti u thuash vetëm se do t'ja ndalojmë qymyrin, nuk e zgjidh problemin, sepse njerëzit ndrohen me qymyrin sepse është forma më e lirë. Por mendoj se reforma e vërtetë është në çonse e ndalojmë qymyrin, por në anën tjetër ju ofrojmë qytetarëve ngrohje alternative. Ambasadori Gjermanisë në Kosovë, Christian Held, vlersoi se Termokosi është një nga sukseset më të mëdha të Kosovës në sektorin e energjisë. Dhe unë vetëm mund të them urime për komunën e Prishtinës. Projekti funksionon dhe veçanërisht urime për Termokosin. Ju po e bëni dallimin këtu për jetën e njerëzve, për funksionimin e komunës dhe për ambientin, siç e theksoi edhe kryetari më parë. Kryeshefi Termokosit Arsim Fetahu tha se ky projekt u ofron qytetarëve ngrohje të rregullt dhe stabile, por që realizimi i tij nuk do ishte i mundur pa ndihmën e donatorëve. Definitivisht kjo do të ishte pamundur pa përkrahjen e donatorëve siç janë qeveria gjermane, Komisioni Evropian, qeveria suedeze, qeveria e Luksemburgut, të gjithë donatorët dhe institucionet tjera. Projekti synon që brenda 3 deri në 5 vitet e ardhshme ta zgjeroj rrjetin për te i projekti të kogjenerimit që po bëhet në lagjën Kalabria, Matinjë dhe në qendër të Prishtinës.